Do të flasim pak më shumë në detaje, jam ambasador Agim Nesho në studio, falemderit që, që jetu jo ambasador. Tes. Si të duken emra të Joe Bidenit, qeveria Biden? Impresiv, mu duken njerës shumë të zjedhur që ka një vazhdimësi në punën e tyre, që nga si Sullivan, që është mm -hmm. këshëltari sigurimet komtar, që nga administrata Clinton, për dhe këta, të cilët kam punuar në mënyrë të vazhdushme, duke bërë që prezidenti Biden të zjedhi elitën në bastë meritokratsisë edhe atyre asaj që kanë dhënë në politikën e jashme për arsue se kandidaturat e para janë të bëjnë me sigurimë kontarë dhe politikën e jashme. Shumë të mirë. Po këthejit Amerika në normalitet, në Amerikan tradicionale ishin komendet e medjes amerikanë. Po, edhe kjo ka qënë diviza edhe prezidenti të zjedhur Biden që do të kthejmë Amerikan në normalitet. Dhe ajo që është me rëndësishme, që merë prioritet, pandaj dhe kandidaturat e para që paraciten janë nga fusha e politikës jashme dhe e sigurisë, është sepse një nga shtyllat kërësore të administratës, dhe atë qarë do të bëj rikëthimin e forcës u dhejse të Amerikës sot në botë, është politika jashme. Prandaj, këtë do tjetë prioritetit kërësor i administratës Biden. Anthony Blinken... Një sekretar shteti paksa i veçant, nga studimet e ti në Paris, babaj një imbjetuar i holokaustit, e, e, kishte dy këngë në Spotify. Po, <laughs> të kësera dhe më duke dy këndryshuar. Po, e po. njëhte mirë rajonin, Kosovën dhe Bosni, veçanë është në kohën kur ka qënë administratën në Clinton. ka do një e, mendon është, është një lejmi mirë dhe për shqiptarët e interesat në Balkan të shqiptarëve? është shumë i mirë, për rësue sepse tani kalojmë jo vetëm në një politikë të një administrate që konkretisht do të zhvilloj një mardhënje me Europën, shumë të ngusht, duke që e të ratëtoj një partneritet pa zëvënsushëm, por edhe personat që do e drejtojnë këtë politikën e jashme, asë si sekretari i ri i shtetit, që do të nominojt besoj sot, mm -hmm. që do të dhe pasaj do të presi konfirmimin në, në Senat, është një njëri cili ka një eksperiencë shumë të gjatë, është një njeri që vetë Zoti Biden e ka quajtur është i aftë për të bërë shdo punë, ka një pranojët shumë nga gjithë establishmenti i Washingtonit, si i politikës jashme ashtu edhe i National Security Council, mm -hmm. të këshilë dhe sigurimet kontar. Ishte një emër që përflitej, apo ishte paksa surpriz? Ishte e shumë, kë edhe Ministre Ambrojsh me Artme, mm -hmm. e cila do tjetë një nga kandidaturat që ka punuar me prezidentin e zjedhur Biden për një kodë gjatë, të mm -hmm. dy ishin emrat më të, të përfolur. Këtu kishim një, një kandidatur Susan Rice, e cila kishte dy postet më të rëndësishme, ambasadore në OKB edhe kështëtare e sigurimit komtar, mund të ishte sekretare shtetit, është një bashkëpuntore shumë e afert me prez prezidentin e zjedhur Biden, por ajo ka patur një qështje që më që në Kongresin Amerikanë në Senat mund të dilte për qështje në Libis, mm -hmm. duke mbrojtur uh, Hillary Clinton dhe këtë mund të i kryon të probleme për të cilat e, posti sekretarit të shtetit është përthuaj po se numëri 2 në një administrat mm -hmm. dhe nuk lejon këtë këtë, që bajk, të ketë... Që ti mbaj dhe këtë pozicion. Avril Haynes, 51 vjeqë, drejtori i inteligencës komtare që është dhe temi në maj të piramidës që përfëshin të gjitha agjensit e siguris? Po, aty ka një diferencë mm -hmm. në shtetë bashkuar të Amerikës, ka rol të veçan CIA, e cila drejtori CIA është antari gabinetit, dhe në kohën... Që do tjetë në, fjë, në konë, ka emra që përfitar? Ako ma jo, ka shumë kandidatura, mi distyre është Michael Morel, i përfolur në shtypin Amerikan, një nga këqëtarët kërësor të zotit Biden. E, kjo ka qenë ndimësja e Morelit, mm -hmm. do më thëmë kur ka i kur Moreli e ka lënë këtë në CIA, është është një figurë vërtet që re, e, rezaton respekt dhe ka në administratën Amerikane, dhe qështja e agjensive të gjitha në, në Amerikë është kriua në kohën e prezidenti George W. Bush. Uhum. Pas në një mëdhjetës, uh, lindi nevoje për të patur një koordinim Mi me dis një mëdhjetë agjensive dhe më shumë uhum. që janë në shtetë bashkuartë Amerikës dhe është një riu që komunikon me prezidentit. Por kjo nuk do me thënë domës dëshmërishë që agjensit e tjera nuk kanë lidhjet e tyre, si të mos agjensia më e rëndësishme që është cia. Uhum. A më së dorën e shëtë të ndihim, pavlonetën të Kubi për reagimet që ka pasur media amerikane dhe ekspertë të ndryshën për emrimet që ka bërë Biden. Propozime. Presidenti Arqëm i shtetë të Amerikës Joe Biden, që prej fillimit është shprehur se nën administratën Biden-Trump Siguria kumtare dhe politika e ashtëme Amerikanët do të drejtojnë nga profesionistë me përvoj të gatshëm për të rivendosur u dhejqen parimore në skenën botërore, por gjithashtu edhe u dinjitoze në vend. Dhe gjithashtu, komentet të shumë ta në rjetet sociale po e konsiderojnë antarët e kabinetit të Biden-Harris, si profesionist dhe me përvojt të gjatë në jetën politike, diplomaci dhe gjithashtu edhe në anën e inteligencës. Ka pasur edhe komentet të tila që ka zero skandale që rrethojnë kabinetin apo stafin e presidentit të zgjedhur nga Biden, ashtu si gjithë duaj të ishte në fakt. Por edhe në një konferencë të pak minutave më parë, ku janë prezentuar pra emrat e antarëve të kabinetit të Biden, ka i qënë pikërisht të fundi që ka polur duke thënë që mirë pre transicionin e pushtetit, ta shfrydzojnë për të luftuar pandemin, për të mbrojtë të qytetare dhe për të quar vendin për para. Ta njësim punën për të shëruar dhe bashkuar Amerikën dhe të gjithë botën, duke përdorë të njëtë në mjërë të shprehu si edhe në fjalimin e fitores. Kalim dhejt, Luneta, ambasador, nuk u dorëzua Trump, nuk e pranoj humbje. Shume vështirë, për po ka një strategi, dhe i është një njeri që nuk të rriqet, ka si të tia dhe vetëm genialitetit ti në disa raste e qoji deni në prezidenti Amerikës, ishte një figurë shumë kontravershë dhe një piesë e mire e popullësisë si të edhe dhe zjedet anishme e kundërshtonin atë. Me gjithë atë, a i arriti që të bënde, do të ketë një një rikëthim, a i mendon që trampizmi si rymë politike, mm -hmm. sidomos në djatën Amerikane, duhet e gzistoj dhe pikrisht Të gjitha këto, duke kontestuar zgjede, të regoj që nuk ishte një mënyrë naturale për heqjen, dhe aji kërkon të vazhdimësi populli e, e përkrate, e të gjithë kërkon në që tjetë legitimiteti i rymës ti që ka si të trampizmet në zgjede të 2024, ose so minimalisht të jetë një kingmaker të republikanët për arsua sepse ka një përkraje të jarëzakonshme në, në popullin Amerikanë. Pra nuk është këtë fundi i Donald Trump në politikën Amerikanë? Si person, unë dyshoj që mund të rikthets, për arsue sepse të gjitha analizat e shtypit, të regojnë që kjo administrat do të ketë shumë probleme për të rikthyer dhe korijuar gabimet administratës të parë. Ne jemi vetë këtu në Balkan që do të shikojmë, që me Balkanin do të mire ndryshe, të gjitha skemat e përparshme do të rishikojmë, shumë protagonistë deri ta nishëm 4 vitet e fundit do të qikojnë me turp kur të kënë takimet me administratën e re të amerikane. Unë ju bët një pyeti me shumë vënd që qarë përfajson Blinken. Blinken i është një nga uh, pjestarët e establishmentit, po një njeri me inisiativ, një njeri arkitekti daljes shtetë vashkuarët të Amerikës nga Iraku, por i cili ka insistuar edhe kunder bosit ti zotit Biden, kur ka qënë qështja e Siris ose e Libis, kërkonte që tishte një intervencionist në për të mos lënë këto vënde që të bëheshin pre e apsirave ku, ku fëqit e tira botërore mund të ndëryuni. Kjo është shumë pozitive e një vetë Kosovën nuk kërkon që të mbetet peng e politikave e, transakcionale që kishtë administratat Trump, Trump. si që pa e, në të kaluarëm, por mendoj që do të rivendoset ajo që ishte domës doshme që prezidenti i zgjedhur Biden e teksoj dhe njerë trajtojni Kosovën si një vënd sovran. Edhe që këtu, ekuacionit do tjetë më i thjeshtë, sigurisht nuk do t'ju vi mirë disa uh, vëqicit e uh, tjerve, por kjo është një realitet dhe ne jemi me fatë që kemi një administratë dhe përfajsusë të saj të tjetë. Në të kemi këtë yullin polar në shtetë bashkuet e Amerike, si në shkëllqen në Shqiptarve, urojmë të shfridzojmë për mirë. Për mirë. Këtë, një tjetër e risi dhe po diskutojë shumë në mediat amerikane, Gjenet Jelen, 74 vjeqë e para grua uh, sekretarët e Sarit. Po, edhe kjo është një njëri njojtur shumë në, në botën e, e ekonomisë, financave, nuk do të bëj eksperimente dhe kjo ë e vetë presidentit Biden, një cili ka një eksperiencë ka qëti gjatë, ja ka filluar që një 29 vjeqë si senator, dhe tregon që e, me administratën e shtetit nuk mund të bësh eksperimente. Do me thënë njerëzit të cilët janë të kualifikuar, të cilët janë të pranuar, që bota dhe institucionet kërkojnë të bashkunojnë me ta, duhet kënë vënd. Nuk është qështja ku Amerika është një sistem prezidencial dhe prezidenti mund të bëjë si dojë. Mm -hmm. Ne kishim rrasin e prezidenti Trump që thoshtë e s'kam nevoj për departamentin e shtetit duke e minimizuar në fonde edhe në veprintari sepse ishte këshiltari më i mirë për mm -hmm. politikën e jashme dhe nuk mund të konsultohen nga tjerë. Kemi dhe njërës të cilët delegojnë dhe aktivizojnë personalitete në fushat të saktura. Kjo është një risi dhe unë mendoj si e tilë është edhe ambasadori e rejnë në kombet e bashkuara, e cila është zyrtarja me lartë në kabinetin e kaluar Linda të ombandës. Linda Thomas, ja? Po, Linda Thomas, dhenë në 2016-17 dalë në pension nga departamenti shtetit, punuar me në firme në zonjën Solbright, edhe është një, një fakt shumë i mirë, sepse ne i lidhim edhe me ata që njofin dhe e kam frimëzuar aktivitetin e e Shqiptarve, ku do që janë, sidomos pas krizës Kosovës në dëmishen, mm -hmm. kjo është pies e grupit Albright Stone Group, ashtu si dhe disa zyrtarët të tjertë administratës që pritet tjenë po nga grupi Albright. Do më thënë, është në një mbledhje... Në nën sekretar shteti? Apo dhe në nivele tjera dhëtë jenë përfshirë? Po, në të gjitha nivelet, këtu mendojt edhe kjo është që kjo administratë të ketë një nivel më të ngritur të të niveleve të, të kabinetit, të, të, të ministrave, të, të. edhe të përarësue sepse ambasadori në këtë bësh nivel kabineti mm -hmm. kanë kërkuar që usajdi, drejtori që dhe të ishte një pozicion por sekretarit shtetit mund të bëhet uh, sekretar, do më thënë antari kabinetit, kërkojnë të japin shumë apsira, ashtu si kërkojnë që të rivendosin një një zhvillim dinamik të politikës jashme Amerikane ku do në botë. Ambasador, por duket si kur Kjo qeveri, qeveria Biden, po themi dhe e, provozimet që i ka bërë, janë të mira për botën jashtë, po për Amerikanët vetë, si për i presin ato këto emrime, rikëtimin e John Kerry dhe emrat e tjerë që diskutuam dhe rritani. Për Amerikanin është, dhe them të zakonshëm, është sigurisht një politik që a i e njefë. është pas luftës dytë botërore, për disa dekada me ratë, politika Amerikane ka qenë në këto zhvillime, këshu që nuk ka të papritura. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për arsuje se gjithë të papriturat, vërtet mund të sielin gëzimet momentit, por nuk djetë se ku përfundojmë. Dhe për 4 vjetë kishim një eksperiment, që jo rralë ndodhë në shte bashkuar të Amerikës, sepse ngopen nga politika e Washingtonit, që thonë Washington Bell, kërkojnë një apsirë nga jashtë. Dhe këto kanë qënë eksperimentet tila, Prezidenti Clinton ishte erdi nga Arkansas i si në Washington, që u pa me shumë skepticizum, mm -hmm. po ishte nga prezidentës më të mirë të historisë Amerikës. Ka raste, unë mendoj që me prezidentin Trump u kalua deri në një ekstrem, duke të Amerika ishte lodhur, proceset e globalizme kishin kryuar efektet të tyre të, të brëndshme në shtetë bashkuar të Amerikës. Sigurisht, pjete jua është me shumë të drejtë që do të ketë kontesione, por ajo që është më tepër mm -hmm. që bënë kundështinë E, e, në, në popullësin e shtetë të Amerikës o në opinionin publik, janë qështjet që lidhen me të ardhurat e tyra, të me qështjet e ekonomisë, të punësisë, me sigurimin e jetesës, dhe më pak janë të prirur për politikën e jashma. Jo që ka më shumë rëndësi të gjithë në mënyrë masive, pranon që Amerika duhet të ketë këtë rol si rol u dhejqës në politikën e jashme. Falem dhejt, mësëdor, në studion e Jure Albania.